Shqipëria ka bërë përparime në transparencën fiskale dhe veçanërisht në publikimin e informacioneve të rëndësishme të buxhetit. Në këtë përfundim ka dalë anketa e buxhetit transparent për Ballkanin Perëndimor dhe rajonin e Turqisë për 2025-ën, i cili kryhet çdo 2 vjet nga Partneriteti Ndërkombëtar i Buxhetit. Referuar rezultateve të studimit, Shqipëria renditet e dyta pas Turqisë për transparencën e dokumentacioneve të buxheteve lokale dhe qendrore. Por drejtues të Partneritetit Ndërkombëtar për Buxhetin theksuan nevojën e përfshirjes së qytetarëve në diskutimet për ndarjen e buxheteve, si dhe në rritjen e besimit të publikut ndaj qeverisë qendrore dhe lokale. Jemi të kënaqur të shohim një progres të moderuar në një drejtim pozitiv, veçanërisht sa i përket transparencës dhe përmirësimeve të vogla në pjesëmarrjen publike. Megjithatë, ajo që vërejmë është se ekzistojnë boshllëqe të vazhdueshme në praktikat e llogaridhënies, veçanërisht në fushat që ne i konsiderojmë të rëndësishme për ndërtimin e besimit publik tek qytetarët dhe komunitetet, në lidhje me mënyrën se si qeveritë menaxhojnë paratë publike. Shqipëria për herë të parë ka arritur rezultatin e saj për transparencën publike në buxhet, duke kaluar mbi pikën 61, të cilën ne quajmë standardi minimal për të pasur informacion të mjaftueshëm që publiku të kuptojë dhe të angazhohet në buxhetet publike. Ky është një trend shumë pozitiv për rajonin dhe shpresojmë që të vazhdojë edhe në të ardhmen. Por sipas ekspertëve, rrisjet fiskale janë të pranishme dhe duhet të evidentohen për t'u parandaluar. Kjo pasi ende ka boshllëqe në raportimet mbi borxhin publik, nga ndërmarrja shtetërore apo mbi qëndrueshmërinë fiskale afatgjatë. Ka ende mundësi për përmirësim në lidhje me disa dokumenta apo informacionin që ato mundsojnë dhe gjithashtu problematikë është edhe fakti që ne disa dokumenta i kemi, por ato publikohen përtej afatit që merr në konsiderat IBP-a dhe automatikisht në aty humbim pikë dhe vlerësohemi me një skor me pikë më të ulta. Është shumë e nevojshme një mekanizëm i cili të nxjisë qytetarët të marrin pjesë në për këto dëgjesa publike që organizohen. Anketa thekson se institucionet mbikëqyrëse në Shqipëri, përfshirë parlamentin dhe institucionin e lartë të auditimit, kanë mandate zyrtare për të monitoruar shpenzimet publike. Sipas tyre, mbetet një boshllëk kyç në ndjekjen dhe raportimin sistematik nga qeveria për zbatimin e rekomandimeve të auditimit, ku pa një monitorim të vazhdueshëm, mbikëqyrja rrezikon të humbasë efektivitetin e saj.